Spodiš ga mu bo. Saj bil ta ni test. Njen stašina, tremuje čus, maslin je sta. Edhe paranimuje më kanar periodat. Edhe qëth unë vinë mu fix. E kam një app që më tregon kur ka me marta dhe qëth ja qëlo. Tash jam 3 dit vonë. E hera fundit kërëm ka ndo që kjo, jam ka unë faktisht një dit ma vonë, jam ka unë shtazonë. Ka ma e kej që, si njam të mujt asë më shkum banjë, se s'kom pi uj, do t'me pi uj, x, disa të më rogë. Dhe mita të prit. Shumë fan jo se dhe hirën e kalu me blita një test. E s'mujta me pëshur dhe në mbromja. So, that's funny. Edhe o konë koha e njëjtë para një jetë. Elektrona, ki qef me pasë dhe një blot vogla. Një mutil. Jo. Sa po e bona testin, po të këtë zërë që? Baby. Oh, baby. How about only lime to meal? Sure. Show me again. Test. Oh, test. I'm all negative. You have no sister and no brother. You are the best.